Kreu i Komisionit e Ekonomisë Serion Braçe u ka përthirje institucioneve të zgjidhin palishmërinë duke shkarkuar nga detyra antarët e Këshillit Mbikëqyrës Petraq Milo dhe Dhori Kule, të cilët janë të angazhuar në forumet e Partisë Demokratike. Duhet i përthirje të gjitha institucioneve përgjese të ngarkuar nga ligji për Bankën e Shqipërisë, që të zgjidhin në mënyrë imediate palishmërinë e thellë të dy antarëve të Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë në detyrë. Ka konsumuar dhe kanë thyrë të gjitha nenet respektive të ligjit për Bankën e Shqipërisë, duke u marrë aktivisht, madje duke u zgjedhur dhe në forume drejtuese të Partisë Demokratike. Braçe tha në komision, ku është diskutuar mbi procedurat për zëvendësimin antarëve të këshillit, se administrata e kuvendit ka tejkaluar çdo afat për të propozuar emrat për këshillin mbikëqyrës, ndërsa i kërkoi sekretarit të kuvendit të marrë përgjegjësitë për këtë çështje dhe të nisin seancat dëgjimore për 15 kandidatët për antar. Administrata e kuvendit ka tejkaluar çdo afat në përzgjedhjen paraprake të emrave e bërin të njohur për ta. I kërkoi sekretarit përgjegjshëm kuvendit që të marrë përgjegjësitë dhe të organizoj sa më parë seancën dëgjimore me të 15 kandidatët e paraqitur. Ndërkaq, Komisioni Ekonomisë ka miratuar edhe shkarkimin e Adrian Civicit si antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës, i cili dha dorëheqjen 3 muaj më parë.